Një 27 vjeçar shqiptar që në Shqipëri punonte si polic në zonën e Shëngjinit, është kapur duke vjedhur nga policia italiane. 27 vjeçari Klinsman Nikoli, së bashku me dy shqiptar të tjerë, Viktor Bilani 30 vjeç dhe Flor Koca 35 vjeç, akuzohen për një seri prej 18 vjedhjesh, të kryera nga data 30 tetor deri në 15 nëntor në Veneto dhe Friuli në Itali. Nikoli u arrestua nga policia teksa po bëj gati të kthehej, ndërsa u tregoi autoriteteve italiane se ai ishte efektiv policie në Shqipëri. Policia italiane gjeti në dhomën e tij valixhet e mbushura me sendet e vjedhura. Të tre bashkëpunëtorët po prisnin një grua e cila do t'i merrte dhe do t'i shoqëronte deri në aeroport, por në atë moment ata janë kapur nga autoritetet italiane. Gjatë dy bastisjeve, efektivi shqiptar ka vjedhur rreth 11.000 euro dhe disa orë. Ndërkohë pas arrestimit të 27 vjeçarit në Itali për vjedhje, drejtori i përgjithshëm i policisë së shtetit, Muhamet Rumbullaku, e ka përjashtuar nga radhët e policisë. Sipas policisë, Klinsman Nikoli kishte marrë leje pa të drejtë page nga data 1 nëntor deri në 31 dhjetor. Kjo leje i është miratuar nga e prori i tij për dalje jashtë shtetit pas kërkesës së bërë nga vetpunonjësi për arsye shëndetësore. Ndërkohë seron policia, pranimi i tij në Akademinë e Sigurisë është bërë konform procedurave ligjore, megjithëse ishte djali një dëshmori të policisë, Mark Nikolit. Nga ana tjetër, burime për Report TV bëjnë me dije se Nikoli ndodhej në vëzhgim prej kohësh në Shqipëri, pasi dyshohet për shpërdorim detyre dhe i implikuar në kultivimin e bimëve narkotike. Për arrestimin e efektivit shqiptar në Itali, reagoi edhe deputeti i PD-s Ervin Saljani, i cili e konsideroi skandaloz rastin ku 27 vjeçari punonte polic në patrullën e policisë në Shqipëri, ndërsa natën vjedh banesa në Itali.